Përvjetori i protestave të vitit 2019 në Iranu përkujtua nga mbështetësit të opozitës muxhahedine nëpërmjet një konference online, duke rikthyer në vëmendje vullnetin për të përmbysur regjimin. Maryam Rajavi, presidentja e zgjedhur e Këshillit Kombëtar të Rezistencës së Iranit, u shpreh se protestat e të rinve nuk janë harruar. Flakët që ata ndezën nuk do të shuhen derisa sundimi i fashizmit fetar të mullahëve të digjet e të bëhet hi. Sot, vetë ekspertët dhe zyrtarët e regjimit po e pranojnë njëri pas tjetrit se kanë arritur në një rrugë qore dhe se nuk kanë më opsione për të ardhmen, por e vërteta më e madhe është se po bien këmbanat për përmbysjen e këtij regjimi. Ajo ju drejtua dhe komunitetit ndërkombëtar. Politika e paqësimit nuk mund të përsëritet, por edhe nëse përsëritet, ajo nuk do të zgjidhë asnjë prej problemeve të regjimit. U ka mbaruar koha politikave që mbajnë anën e mullahëve. Kjo politikë do të korte vetëm dëme e humbje. Në 15 nëntor të vitit 2019, në qytetet të ndryshme iraniane shpërthyen protesta. Ato zgjatën rreth një javë dhe u përhapën në mbi 190 qytete në të 31 provincat e Iranit. Kryengritja e nëntorit ishte pa precedent në 40 vitet e fundit, ndërsa zyrtarët e konsideruan si kryengritje të organizatës muxhahedine të popullit të Iranit. Me urdhër të liderit suprem të regjimit Ali Khamenei, të paktën 1500 protestues suvran, mbi 4000 u plagosën dhe 12000 të tjerë u arrestuan.